Të vendosura me kujdes, tre palë në një radhë. Këto këpuc janë një kujtim i burrave, grave dhe fëmijëve që humbën jetën gjatë rrethimit të Sarajevës në fillim të viteve 90. Mbi 11.500 këpuc janë ekspozuar në qendër të kryeqytetit Boshnjak si pjesë e një instalacioni të quajtur Rruga Kujtesës, në nderim të qytetarëve të saj që nuk i mbijetuan rrethimit më të gjatë ushtarak në historinë moderne. Në 32 vjetorin e fillimit të rrethimit, mijëra njerëz morën pjesë në një shëtitje përkujtimore gjatë javës së kaluar. Këpucët janë dhuruar nga banorët vendas, dhe ato do të bëhen pjesë e një koleksioni në qendrën përkujtimore të qytetit. Në mesin atyre që dhuruan një palë këpuc, është edhe ish mësuesja Senada Salihovic. E kam kaluar luftën në Sarajev, kam punuar si mësuese në atë kohë. Po thuaj se çdo ditë mësoja se kishim humbur një fëmijë ose një të afërm tjetër të dashur. Unë vlerësoj çdo mundësi për të kujtuar dhe menduar për ata që nuk janë më me ne, thot ajo. Rrethimi filloi më 5 prill të vitit 1992 dhe përfundoi pas pothuajse 4 vjetësh. Gjatë asaj kohe, 350.000 banorë të Sarajevës ju nënshtruan sulmeve të përditshme nga ushtria serbe të Bosnjës, duke ndërprerë banorëve qasjen e rregullt në energji elektrike, ushqim, ujë, ilaçe dhe mundësinë për t'u larguar. Për disa të mbijetuar, ekspozimi këtyre këpucëve ishte një rikthim në gjendjen emocionale që përjetonin gjatë rrethimit. Kjo më nxiti emocione shumë të forta. Mbaj mend gjithçka sikur të ndodhte sot. Më vjen keq për gjithçka që ndodhi me këtë qytet, me këta njerëz dhe me të gjithë ne, thot Kemal Muninovic. Për banorët më të rinj, këpucët simbolizojnë rëndësinë e nderimit të së shkuarës, duke parë drejt të ardhmes. Unë mendoj se të rinjt duhet të jenë të vetëdijshëm për atë që ndodhi, sepse ndodhi në vendin tonë, por gjithashtu nuk duhet ta lëmë veten të ngarkohemi shumë nga kaluara, thot gjimnazisti Faris Ajanovic. Shoqja e tij e shkollës, Tina Perović, pajtohet me të. Ne dozvoljavamo da ovakve stvari padnu u zaborav. Në këtë mënyrë ne poruajm kujtimet dhe këto këpuc na ndihmojnë të mos harojmë se sa njerëz u vranë, dhe sa ata nuk janë vetëm një numër, se secili prej tyre ishte një njeri, thot ajo. Këpucët e dhuruara për ngjarjen përkujtimore do të ruhen përgjithmonë si pjesë e rrugës së kujtesës në qendrën përkujtimore të Sarajevës, e cila do të ndërtohet në malin Igman afër Sarajevës.